أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فلم دريمة لا دريمة تكوين الله عز وجل صلوات وسلام محمد صلى الله عليه وسلم باش أدمشير الله عز وجل شوهم بتا فمين نتي شوك تتي سنشار بسنك ذنب جيث أثاتشا باسوني الدين نديتنا جوكيمت نقاد شمش الله në kapru në këtë dunjo me realizu një qëllim madhor. Aje qëllim është me adhuru atë gjellewala, me njësu atë në gjdo adhurim dhe i bateqja, i dedikujmë ati subhanahu wa ta'ala. Dhe se zili për njerëzve dëshiron të jetë i sigurt, të ketë mbrojtje. Pavarësisht, ajo mbrojtje dhe ajo siguri, është në soazat të halalit, apo jo, ose pavarësisht ajo mbrojtje, pra a bëhet me qef apo jo. Dhe njerëzit mundohen me pagu në këtë dunja sigurimet e ndryshme, që në të armën me pas një pension, tjetëri e siguron kjerën edhe kështë moral. Besimtari musliman e synon atë që është më larta, atë që është me madhështoria, pra sigurimin e ti jetësor, dhe ki sigurim është nga Allahu Azze Vajel. Andaj, ka forme të ndryshme për mes të cileve besimtari e ruan islamin e ti, e ruan fen e ti. Sigurimi parë është, apo vjen, për mes kryesje një obligimi madhor, një obligimi i cilë është obligimi i parë në islam dhe është bërë në qilë, është obligim shumë e vlerë dhe ajo që është e namazit. Mirë po dhe në këtë obligim ka dalim dhe ka gjera që janë me vlerë, më me vlerë se sa tjetra, pa unë për vlerë në ndonjërës për tyre. Pre qëshive që besimtari e merë sigurimin këtë dunja, garancën, mbrojtjen Allahut Azza wa Jall gjatë ditës është kryerja e obligimit madhor në islam, faljes së namazit, konkretisht namazit të sabahut. Për këtë arsye, në hadithin e vërtetë që ka shënuar Imam Muslimi në Sahihun e tij, thotë pejgamberi alayhi salatu wasalam, ai i cili e fal namazin e sabahut, e ka garancën, e ka sigurimin e Allahut Azza wa Jall, është në mbrojtjen e Allahut subhanahu wa taala. Pra, nëse sot ti e ke falë namazin e sabahut, në kohën e ti, po dhe me gjemat, e ke sigurimi dhe garancën se Allahu Azza wa Jall dhe të ruaj gjatë asaj dite nga dëmet, shërët edhe kurthat e armishtve tu, qofshin nga lloji njerëzve apo nga lloji i gjinve. Sigurimi i dytë që ka mundësi besimtari me bo gjatë ditës që me qenë ma i sigurt, ma i mbrojtur, është leximi i ajetul kursis pas çdo namazi farz, ashtu si shkohar në hadithin e vërtet, ku thot pejgamberi alayhi salam, kush e lezon ajetul kursin pas do namazi farz, nuk e pengon asgjë që ai të hynë në xhenet përveç vdekjes. Ja garanton vetes tënde, e siguron veten tënde që ti jesh mbrojtur nga xhehenemi edhe ti jesh prej banorëve të xhenetit me lejen e Allahut Azza wa Jall. Sigurimi i tretë është sigurimi që e ka mësuar pejgamberi alayhi salam një dua, të cilën doa, ka thonë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam, se ai do mohonën nëse bon këtë doa, ai ka me konë prej banorëve të xhenetit edhe Allahu Azza wa Jall ka me mbrojt nga të këqija dhe sherrët e kësaj bote dhe botës tjetër. Ka thonë pejgamberi alaihi salatu wasallam, kush e thot për këtë doa edhe këtë lutje duke qenë bindur në atë çka e flet dhe thot, edhe vdes po atë natë mazi e thot këtë doa, do të jetë prej banorëve të xhenetit. Dhe nëse zgjuat mëngjes edhe thot këtë dua edhe des, pra brenda ditës do të jetë prej banorëve të xhenetit. Cila është ajo dua? Duaja që e ka bëu Ali sallallahu alajhi wasallam zotit: Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant khalaqtani wa na'buduk wa la ilaha illa hadika wa adika ma istata't a'udhu bika min sharri ma salat abu uluka bi ni'matika alay wa abu bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. O zot, ti e zoti jem, nuk ka zot që më ajton të adhurohet me të drejtë përveç teje.
Ti më ke krijuar, unë jam rob jot. Do të qëndroj besnik ndaj marrëveshjes dhe premtimit tënd atë sa kam mundësi. Kërkoj mbrojtjen tënde nga keqja që e kam vepruar, ja Rabbel Alamin. Unë jam mirënjohës ndaj dhuntive tua. I pranoj mëkatet e mia, andaj më fal nga se nuk ka kush më fal mëkatet as kush përveç teje. Kush e thot këtë dua me bindje, gjatë ditës mëngjes edhe vdes në atë ditë, dhe të ketë garancën e Allahut azza wa jalla se do të jetë prej banorëve të xhenetit, dhe të jetë i shpëtuar nga zjarmi i xhenemit. Kush e thot këtë dua mbrëmje, edhe vdes atë natë, e ka garancën dhe sigurimin e Allahut azza wa jalla se do të jetë pra prej banorëve të xhenetit dhe i mbrojtën nga zjarmi i xhenemit. Gjithashtu në Islam ka edhe pra masa preventive që Allahu azza wa jalla me të dhonë garancën mbrojtjen edhe sigurimin nga fatkeqësit e këqija e papritura. Për të arsye pejgamberi alayhis salam më ka mësuar duan e cila thuhet 3 herë në mëngjes edhe 3 herë në mbrëmje. Dua të cilën e ka bëu pejgamberi alayhis salam edhe ka thënë pejgamberi alayhis salam se ai e merr një garancë nga Allahu azza xhel se nuk do t'i ndodh që asaj dite asnjë dëm. E kjo dua është bismillahil ladhi la yadhurru ma ismi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul 'alim. Me emrin e Allahut pranë të cilit emër nuk të bën dëm asgjë në tokë as në qiell. Allahu është ai që dëgjon dhe që din çdo gjë xhelalu. Edhe kjo është garancë që Allahu na ka lënë neve si lloj sigurie që na nëse thojmë mëngjes 3 herë me bindje të plotë në atë çka themi, me bindje plotë do ta ftojmë sigurimin e Allahut ose garancën e Zotit xhelalu, Allahu do na ruaj nga çdo keqe. Edhe mbrëmje nëse thojmë këtë dua 3 herë, siç e ka thënë pejgamberi alayhis salam, me lenë Allah dhe kemi garancën se do të jemi të mbrojtur nga çdo dëm dhe nga çdo e keqe. Dhe sigurimi i fundit është sigurimi i cili është i përgjithshëm dhe përfshin çdo gjëra, jo një çështje të caktuar. Ki sigurim të mbron nga gjërat e këqija, të mbron fen tënde edhe dunjën në përgjithësi. Ki dua që do të lexojmë tash, domthonë nuk është domthonë dua e transmetuar në hadithe të sakta bashkë në këtë formë. Mirë po nuk ka asgjë të keqe që kanë thënë ulemaja të thuhet këtë jo, doa, nga se kuptimi i saj është i mirë dhe kuptimi i saj është i marrur nga doa të përgjithme që i ka bërë pejgamberi alayhis salam. Dhe ajo doa lutja është me bëu doa te Allahu azza xal, o Zot, ti i cili nuk i humb porositë e tua, e lën në kujdesin tënd veten time, fen time, shtëpinë time, familjen time, pasurinë time dhe përfundimin e punëve të mira. O Zot, mbrona ashtu siç i mbron robët e tu të mjetë të dëvëshëm. Allah me fadhna bima të hfadhu, i badi kësë salihine, wal mukhlesin, o Zot, mbrona ashtu si që mbron, robrit e tu të dëvëshëm, edhe të sinqert, edhe të mirë. Pra, për dhejtë atë tjire të munduhen, me siguru, sigurime, të kësaj bote, që nuk është të majon, fetarisht, ale jo një gjëtil, apo jo, atër ti munduhu, që të sigurosh fen tonde, të sigurosh shëndetin tonde, nga dëmet të cilat mund të të godasin ty gjatë natës edhe gjatë ditës. Kjo është feje përsosur, është feje e bukur, e Allahut azza wa jall që e ka përsos ai cili është i përsosur dhe që ne ka tregu se qka është në dobin ton edhe qka është në dëmin ton. Në ka tregu se njeriu ka rreziqe në këtë jetë, por në të kundërtën e saj në ka tregu dhe se ka gjëra dhe elemente të cilat e mbrojnë besimtarin nga rreziqet në këtë botë dhe botën tjetër. Rreziqet që mund t'i kanosen besimtarit dhe besimtarët gjatë natës edhe ditës. Andaj merre këtë buxhet të këshillave, futën në praktikë në mënyrë që ta futësh sigurimin apo të jesh nën sigurimin, garancën dhe mbrojtjen e Allahut azza wa jall. Elus Allahun që Allahu të na mbrojë nga çdo dëm edhe nga çdo e keqje neve, familjarët tanë dhe besimtarët kudo që janë. Ajdi masmine walhamdulillahi rabbil alamin.